Ju përshëndes nga natyra që të kuzhinë sime. Mbrëm harova të vendosja lavastoviljen, kështu që e vendosa sot. Ka këtë vëndin që e dua shumë që janë lupë, pirunje dhe fika, që është shumë praktik pra gjitha aksesoret e kuzhinës. Është vaska sipër, është shumë e madhe krahasimisht me lavastoviljen që kishim, por në të njëjtën kohë nuk zë shumë vend në kuzhinë. Si që shini këto janë larë, janë tharë dhe programi që unë përdora është kë këtu që është në më pak se një orë, pra në një orë, në 60 minuta, lanë, thanë edhe kaqë, edhe të bëndë në i drekë. Nërko këto janë të gjitha programe që lavastovilja ka, përfshi dhe këtë programi këtu për gota delikate të verës. We love this. Gota delikate të verës. We love this.